Në Durrës është përruar një muzej I ri I emërtuar Muzeu Lab. Në vitrinat e tij janë ekspozuar objekte të viteve të shkuara, si radio, saksofon, xhubleta dhe veshje të tjera. Një muzej që të kthem pas në kohë. Hapja e tij është shoqëruar edhe me një tjetër aktivitet, prezantimin e ekspozitës Koha me autorsi të artistit Olsen Gripshi. Vetë autori shpjegon rëndësinë e dimensionit të kohës, e cila është e ndërthurur në të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen. Një instalacion ku janë ekspozuar 300 dorë të moshave të ndryshme. Sot dhe këtu për të përruar një ekspozitë krejt veçantë, e cila ka të bëjë me kohën, koha si një nocion, themi brenda një hapësire të caktuar, koha në të kundërt nga jeta që ka një lindje, ka dhe një vdekje, koha është të temë e përjetshme, in aeternum, pasi ajo bën ciklin e saj, ka nocionin e vetë, ka ngjyrën e vetë, ka peshën e vetë dhe padyshim që ashtu si stinët ndikon në qenien njerëzore. Në fakt, po t'i vejnë re, ekspozita është ndërtuar midis rreve futuruse, orëve dhe një sunduku 100 vjeçar, që është një gjyshe stime dhe që ka të bëjë pikërisht me një kohë që përshëton kohën, pra të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen. Përbërja gjithë instalacionit, pra një ekspozit instalacion, e përbërë nga 300 orë, të vjetra, të shumë gjyshme, të moshave të ndryshme, për të vetme në arsye, për të përfshirë dhe publikun dhe mbi të gjitha për të bërë pjesë përbërëse midis publikut që e shikon dhe veprës. Pra të gjitha në një trup vetëm sikundër ne e shohim me këtë instalacion që është pikërisht koha. Dy aktivitete të shkrirë në një që kanë gjallur interesin e artëtarëve dursak.